Bazuar në të dhënat epidemiologjike dhe sugjerimet e fundit të ekspertëve, organet greke kanë komunikuar se vendi do të rikthehet thuajse në normalitet që nga data 1 maj sa u përket masave kundër pandemisë. Apo proti maju, nga data 1 maj deri më 31 gusht nuk është e nevojshme paraqitja certifikatës së vaksinimit kundër COVID-19 apo certifikatave të rekuperimit për akses në të gjitha ambientet e brendshme dhe të jashtme. Kjo do të thotë se edhe aty ku ka pasur detyrim për të pasur një test negativ, nuk do të kërkohet më. Masa do të rivlerësohet më 1 shtator. Infektimet ditore të koronavirusit në Greqi janë ulur ditët e fundit, pavarësisht se numri vdekjeve mbetet ende i lartë, 65 në 24 orët e fundit dhe në total 28.344. Gjithashtu mbi 72% të grekëve tashmë janë të vaksinuar. Lehtësimi masave vjen në fillim të sezonit turistik të Greqisë, që zakonisht fillon pas Pashkëve ortodokse, të cilat këtë vit janë në 24 prill, ndërsa ka shpresa që si vjet të arrihet numri rekord prej 33 milion turistë që erdhën në Greqi në vitin 2019. Ndaj dhe nga data 1 maj deri në 30 gusht hiqen edhe të gjitha kufizimet në lidhje me numrin e klientëve në ambientet e restoranteve apo të bizneseve të ndryshme, dhe ato mund të funksionojnë me kapacitet 100% deri në rishqyrtimin e masave në 1 shtator. To ameshës e pomenë kroniko dhe të njëjtën kohë por shqyrtojmë edhe heqjen e kërkesës për paraqitjen e certifikatës digjitale të Bashkimit Evropian gjatë hyrjes në vend dhe do të ketë njoftime të reja. Gjithashtu nga data 15 prill hiqet gjoba për 100 euro për personat e grup moshës mbi 60 vjeç që nuk vaksinohen, dhe nga data 3 maj kur do të hapen shkollat sërish pas javës së madhe, nxënësit do të kthehen në bankat e shkollave pa qenë të detyruar për të kryer dy teste javore për koronavirusin. Një nga masat që mbeten ende në fuqi në Greqi është mbajtja e detyrueshme e maskave në ambientet e brendshme deri në 31 maj dhe rekomandimi për mbajtjen e saj edhe gjatë ceremonive fetare të Pashkëve që do të zhvillohen për herë të parë pas 2 viteve të pandemisë. Për Top Channel, Greqi, Aleksandër Marku.